Keq më shqipoj, se s'po thom tjetër sen. Oj, lumi une, ç'paska rritur nana? Oj, lumi une, ç'paska rritur nana? Shtatin si Selvije, kangës po ja thona. Jasha! E, qjava mirë në të mirë. Allah na e qashtu. Qashtu di qysh ku na pret, a din di qysh? Pa të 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 Ku, ku? Interesant, shumë mirë. E bash, bash si diçka kesh të menu, e? Hiç nuk desha mu çu pi krevetit, hiç bre. Kisha qef me nejtë e ratë gjithë ditën, e gjithë ditën, e gjithë ditën. Masanej, më ra n'men që ekzistojnë do njerëz, Që më bëjnë të lumtur si ti Naim e si ju dyjat, po edhe do tjerë ekzistojnë, që s'kam çare pa i bo nervoz. Do më po neve po se po. Jo, juve ju kam të zemrës, ju më lumturoni. Po ata tjerë do të m'i bo nervoz. Gjithë qysh. Se ku kjeti, oj shoqe? Pa e me trup kesh në deti, a me men kesh në deti, me trup kesh në shpi tu i bo punë të shpisë. Që dhe të punu. Mura mi la të pjat, me hallakat pak me fshi. Burri kishe bëm një man, u çu me maru drekën. Pa, tha, zemër, sa minuta u dëfshin mu zi, tha qëto makarona? Tash, a qaq gllëp je, bre, a? Po që 100 herë bre po të kallxoj? A po a? Thash hajt vetëm veç edhe një herë, a të du e ta kallxoj qefin. E, e, boll, mirë të ka thonë. Po kësi një me, a ki me shku në deti? Po. Ku? Në Turqi se gjithë. Veç sivjet po shkojna damas, ku na të vit vetë, na vetë. Pse po ju gjithmonë kini shku bashkë ashtu, opa? Po se kunati p'i thot grus. Sivjet tha po shkojna në plazh nudiste se po thojnë tha është mirë. Kërë u qyqe ty bistik fa, unë nuk shkoj aty se m'vjen marre e tërte mërte s'di qka. Pse more more, pa aty kejt desh janë. Kjo tha po, tha veç masanej kejt e marrin vesh që janë martu për pare. Po ti a po të me shku diku n'deti? Po edhe unë kom me shku në deti. Ku? Unë po shkoj në Greqi. Në cilin vend bash? Bash në Ballkon, Ballkonos të Katunës, me pamje kah Kallamoqës. E një me, se ko i ke burri jot ashtu të të thirrë? Oh, pun budolle, pun budolle. Qyre, ja ka nis gjinja, po më shofin si ambulant. Po? Veç kur janë keq më thirrin. Pse? Po edhe aj, kur o keq më thirrke. Se qa ka ndodhë? Kajke se i dilshin dhëmt. Qysh more dhëmt 75 vjet? Artificial. Protezën dje e ka përvi. O, mare Allah. Qysh ashtu? O, thojnë tu plak, tu rrokat. Krejt budall u bë dhe një meq, ashtu është. Se që, tu hec aty e pashë Razën. Po? Dhe Raza. Po. Hecke me pegël në dorë. She, pse? Oj Razë, thash, a je mirë, qka po të vynë, më thash, pegla hekre, a pëden Po. që posim. Tha jo vëlla, tha sen s'po më vynë. Thash, qka pe mon me vete, pro? Qëta është bile e di, sa gllam, tha e kom nalë. O, budall, bere, o Allah. Po ata një shpi budall që janë. Po. Qyre, djali i vogël i Razës. Ha. Një ditë vjen pej pune në shpi ma heret. Po. E gjon grun në shtrat. Dish. E këqyre. Ajo. Ngoj n'barnatore se di qa ku ku po ketë shumë tensioni, o jo marova, ngoj, ngoj n'barnatore. Ky budalla bole me shku me ngo. Po. Kur djali, o bob, o bob, a gja sa në mshef, tha nër shtrat. Kur lakohet kështu e këqyra, din? Thot o Hasan, a je bre budall. Gruja po m'des, ti po lun fshehtas me djalë. Unë e pava të dytin ja poshtë, para dy dite. E, s'ke diçka gëzu, më veç që s'fluturojke. E. Thash, oh, djalo, thash, ka dalë se po fluturon, qa je që kaq gëzushëm. Oj, dada hyrë, tha, kom djalë. Hajde për hajre. Hajde thash për hajre, ishallah me ymër e me nafake, me shnete, ishallah bëhet plak me mjekër, qysh thoj nana. Krejt thash fort mirë, po gruja qysh a? Gruja tha s'e din hiç. O, qa po m'i ka mirë, të rozi. Fort mirë po m'vjen. Se sa herë shojmë ja mon vetit, kështu na, na kejt pusht, ajo kejt përmi neve. Fort po m'vika mirë, qaj pas ka bo vaki. Po ti veç u duhet m'i thonë e rozës. Dëshnesha jeme, hyra, thët. Nëse mendon që je mbi të gjithë, kujtohu që edhe Cezari ishte imperator, por mandej u bë konjak e tash më së shumti sallatë. Natën! Syri keq më shiko, se s'po thom tjetër sen. Oj, lumi jone, ç'pa s'ka arritur nana. Oj, lumi jone, ç'pa s'ka arritur nana. Shtatin si Selvije, kangës po ja thoja. Ja, sha! E, o qjava mirë mirë. Allah na e qështu. Qështu di qysh ku na pret, a din di qysh? Pa të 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 Ku, ku? Interesant, shumë mirë. E bash, bash sot diçka kesh tu menue, hiç nuk desha mu çu pi krevetit, hiç bre, kisha qef me nejtë e ratë gjithë ditën e gjithë ditën e gjithë ditën. Masanej, më ra n'men që ekzistojnë do njerëz, Që më bëjnë të lumtur si ti Naim e si ju dyjat, po edhe do tjerë ekzistojnë, që s'kom qare pa i bo nervoz. Do më po neve po se po. Jo, juve ju kom të zemrës, ju më lumturoni. Po ata tjerë do të m'i bo nervoz. Gjithë qysh. Se ku kjeti, oj shoqe? Pa e me trup kesh në deti, a me men kesh në deti, me trup kesh në shpi tu i bo punë të shpisë. Që dhe tu punu. Mura mi la të pjat, me hallakot pak me fshi. Burri kishe po më një U çu me maru drekën. Pa, ta, zemër, sa minuta u dëfshin mu zi tha qëto makarona? Ash, a qaq gllëp je bre, a? Po që 100 herë bre po të kallëzoj? A po a? Thash hajt vetëm veç edhe një herë, a të du e ta kallëzoj qefin. E, e.